e nisim këtë pjesë të dytë me një deklaratë nga selia e Partisë Demokratike, është kryetari i saj Lulzim Basha, i cili mban një fjalë deklaratë me rastin e nisjes së sesionit të ri parlamentar. Ndjekim. Ndaj sakrificës së çdo demokrati. Jo gjithmonë ja kemi dalë që me vendimet tona të arrim atë që kemi dashur. Atë që i është dashur Shqipërisë, atë që demokratëve i është dashur. Por kjo nuk na ka lëkundur asnjëherë në përpjekjet tona për të realizuar misionin për cilin ka lindur Partia Demokratike për ta bërë Shqipërinë si gjithë Europa. Kjo nuk na ka lëkundur as në vendosmërinë tonë për të bërë më të mirën për qytetarët shqiptar, për të ecur përpara, të bashkuar drejt atyre vlerave dhe parimeve që na bëjnë partinë më pro-amerikane dhe më pro-europiane në Shqipëri dhe në rajon. Për fat keq, kur të gjithë ne prisnim që gishti i përgjegjësisë të drejtohej drejt Edi Ramës, autorit, ekzekutorit dhe bashkëpunëtorit të masakrës zgjedhore të 25 prillit, njeriu që në këto 8 vite për shkak të korrupsionit masiv në çdo sektor dhe lidhjeve të pushtetit me krimin organizuar e ka lënë Shqipërinë në vend numro në zbatimin e reformave që i duhen vendit si antar i NATO-s dhe aspirant për vend antar i Bashkimit Evropian, të gjithë dhe bashkë na u desh të njiheshim me vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit për shpalljen non grata të ish presidentit, ish kryeministrit dhe liderit historik të Partisë Demokratike, Sali Berisha. Ky ishte një nga momentet më të vështira për mua si kryetari i Partisë Demokratike, si demokrat, si njëri prej jush, por edhe si një bashkëpunëtor i afërt ndër vite i Zotit Berisha. Kjo jo vetëm për faktin se çfarë përfaqëson për mua si Lulzim Basha apo për çdo demokrat, Sali Berisha, por edhe për faktin se unë jam dëshmitar si bashkëpunëtor i tij, ashtu si shumë prej jush, se sa rëndësi dhe vlerë ka patur për Sali Berishën mbrojtja e interesit publik dhe shërbimi me ndeshmëri para qytetarëve shqiptar. Prandaj që ditën e parë kur njoha me vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit, ju bashkova thirrjes për transparencë të plot mbi çdo fakt e dokument që ka lidhje me këtë vendim. Sali Berisha është padyshim udhëheqësi shqiptar që ka dhënë kontributin më të çmuar për zhvillimin e vendit dhe forcimin e demokracisë, e që çoi miqësinë dhe aleancën strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në nivelet më të larta. Gjatë kohës që Zoti Berisha ishte kryeministër, Shqipëria përmbushi të gjitha reformat e nevojshme për antarësimin e NATO, si dhe marrjen e statusit të vendit kandidat për në Bashkimin Evropian, ku lufta ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar ishin kryekushte. Në gjitha këto arritje, partner kyç i qeverisë shqiptare ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj dua ta përsëris se vendimi i Departamentit Amerikan të Shtetit nuk cënon arritjet madhore të Shqipërisë në drejtimin e Sali Berishës, kontributin e tij madhor në demokratizimin e Shqipërisë dhe reformat që afruan vendit me partnerët tanë euroatlantik, dhe aq më pak marrëdhënien e shkëlqyer të Partisë Demokratike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Partia Demokratike mbështet kërkesën për transparencë të bërë nga Zoti Berisha, i cili ka marrë një vendim në mbrojtje të dinjitetit të tij, duke e kërkuar këtë transparencë edhe në rrugë gjyqësore.
Ndërsa ndjekja rrugës ligjore për të kërkuar transparencë është e drejtë themelore e njerëzit, në rastin konkret, çështja është komplekse, për shkak se përfshin Departamentin Amerikan të Shtetit. Nga ana ime, prej 2 muajsh e gjysmë, kam bërë të gjitha përpjekjet më intensive për gjetjen e një zgjidhje në lidhje me këtë çështje. Partneriteti i Partisë Demokratike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është i pacënueshëm dhe do duhet të vijojë të mbetet e tillë në interes të demokratëve, në interes të së ardhmes të Shqipërisë. Me përkrahjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Partia Demokratike ka siguruar arritjet më të rëndësishme të saj në qeverisjen e vendit, nga cilat kanë përfituar qytetarët shqiptarë. Ne i konsiderojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës aliatin tonë strategjik më të rëndësishëm për Shqipërinë. Zoti Berisha ka bërë qartë se kjo është një çështje personale e tij dhe ku Partia Demokratike dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike nuk duhet të përfshihen. Për të shmangur çdo keqkuptim dhe për të konkretizuar këtë qëndrim të vetë Zotit Berisha, kam vendosur që deri në përfundimin e shqyrtimit të kërkesës ligjore për transparencë dhe zbardhjes së plot të kësaj çështje në rrugë gjyqësore, Zoti Berisha nuk do të jetë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Kjo do të shmangte keq përdorimin e çështjes nga kushdo për dëmtuar interesin e demokratëve të Partisë Demokratike dhe do i hiqte alibin cili do për të mbrojtur të keqen e vetme të Shqipërisë, që është keqqeverisja dhe korrupsioni 8-vjeçar i Edi Ramës. Rrugtimi i Sali Berishës në politik nuk ndahet dot nga rrugtimi i Partisë Demokratike dhe sukseseve të saj në qeverisjen e vendit dhe mbrojtjen e interesit publik. Këtë e kam të qartë unë, e ka të qartë çdo antar i Partisë Demokratike, e ka të qartë kushdo. Prandaj edhe ky vendim i sotëm nuk cënon as pak kontributin dhe arritjet e Zotit Berisha si lider historik i Partisë Demokratike dhe si president e kryeministër i Shqipërisë gjatë këtyre 30 viteve. Nuk cënon as pak atë që përfaqëson Sali Berisha për historinë e Partisë Demokratike. Ky vendim i sotëm as pak i lehtë për mua si në aspektin politik, por mbi të gjitha nga të njerëzor, si që besoj dhe për çdo demokrat, ka si udhërrëfyes të tij si kur doherë, vetëm interesin e demokratëve, interesin e Partisë Demokratike, interesin e qytetarëve shqiptarë. Ju më keni besuar drejtimin e Partisë Demokratike për të marrë edhe vendime që lëkundin emocionet tona. Mirë po se cili prej nesh, duke nisur nga unë i pari, ka detyrimin për të sakrifikuar nga vetja për interesin e Partisë Demokratike, për interesin e demokratëve, për interesat e qytetarëve shqiptarë. Vetëm në këtë mënyrë, ne justifikojmë besimin e marrë ndër vite nga demokratët dhe besimin që qytetarët shqiptarë kanë tek Partia Demokratike si e vetmja alternativë qeverisëse që do të bëjë realitet ndryshimin real për shqiptarët dhe aspiratën e tyre për Shqipërinë si gjithë Europa. Sali Berisha nuk do të jetë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike në nisjen e punimeve të sesionit të ri parlamentar. Është ky thelbi i mesazhit të sapo transmetuar nga selia e Partisë Demokratike
nëpërmjet kryetarit Basha, i cili jep fund pra të gjithë dilemave se çfarë do të ndodhte dhe se çfarë do të shihnim gjatë nisjes së seancës së parë të legjislaturës së re nesër në datën 10 shtator. Ka qenë ky, le të themi, thelbi debatit politik i të gjithë muajve të verës. Zoti Basha tha se ne e mbështesim fort si Parti Demokratike kërkesën e Sali Berishës për transparencë që pas shpalljes së tij non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Zoti Basha bëri ditur se përpjekjet e tij kanë qenë maksimale për gjatë 2 muajve të fundit për një zgjidhje në lidhje me këtë çështje dhe njoftoi se deri në përfundimin e sqarimit në rrugë ligjore, siç edhe ka bërë të ditur vetë Zoti Berisha, se kjo temë, kjo çështje do të vijojë, merret pra vendimi që Zoti Berisha të jetë një deputet tashmë, por jo pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Gjithsesi, kjo nuk është se vijë ndyshim, por artikuluar dhe nga Zoti Basha merr një vlerë tjetër. Ai thotë që rruga e Sali Berishës politikisht nuk ndahet nga synimet e Partisë Demokratike, nuk ndahet dot, thotë Zoti Basha. Vendimi i sotëm nuk cënon sigurisht dhe në të njëjtën kohë, siç tha kreu i Partisë Demokratike, asnjë prej kontributeve të Zotit Berisha në dekadat e fundit të jetës politike të vendit tonë, ku ai ka kontribuar si presidenti i Republikës, kryetar i Partisë Demokratike, gjithashtu dhe kryeministër i disa mandateve me po të njëjtën forcë me të cilën ai ka sjell demokracinë në Shqipëri pas regjimit totalitar të Partisë Komuniste. E kundërta, nëse nuk do të merrnim këtë vendim, tha Zoti Basha, do të jepte një armë më shumë kundërshtarëve tam politik, pra Partisë Socialiste. Kjo do të keq përdorej në dëm të demokratëve dhe të Partisë Demokratike. Ky pra është lajmi i cili besoj do të jetë ai që do të rreqë vëmendjen e shumë analizave gjatë orëve në vazhdim dhe ditëve në vijim. Sali Berisha pra me vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit për të shpallur non grata, tashmë merr edhe një tjetër merr edhe një tjetër vendim nga partia që ai ka drejtuar pra për të mos qenë më pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike deri në sqarimin ligjor të dhe bërjes së transparencës në rrugë ligjore për këtë çështje.